Përshëndetje miqtë të dashur të gazetës Online Po Drejt. Mirë se po takohemi edhe sot në emisionin Ora Psikologjike, tashmë të njohur për ju. Si çdo herë me mua sot është psikoterapeut dhe psikolog Ylli Avdijaj. Siç kemi premtuar javën e kaluar, domethënë emisionin e kaluar që kemi me fol për neglizhencën emocionale, sot me Yllin do të flasim rreth kësaj teme. Ylli, mirë se erdhe dhe faleminderit që sot jemi neve. Mirë se gjeta, faleminderit shumë. Mirë se kemi ardhë, po ashtu. Fakt, po na vjen mirë se të gjetëm, na me thonë. Pa të edhe. Ylli, kisha ta është kështu një hymje me bo paka shumë, se që ka nënkuptojmë me neglizhencën emocionale? Po, e përmendet të thëtë edhe në hyrje që është një loj vazhdimësie temës kalume, ku na kemi diskutu për shamu për traumat, si do mës ato në fëmiri që ndodhin. Dhe, ndërkohë, të thëtë, ka dalë si një dimenzion traumatik që është edhe neglizhenca emocionale. Për shembull, sidomos kur flasim për traumat, zakonisht na jemi të prirur me cilësu si trauma vetëm kur kemi të bëjmë me abuzim fizik, për shembull, ose psikologjik, ose emocional, si me thonë, një qasje direkte ndaj këtyre aspekteve. Mirë po, neglizhenca emocionale në këtë rast është një lloj sjellje e caktuar e cila ka të bëjë, do thotë, me neglizhimin ose mos miratimin e nevojave, në këtë rast për shembull të fëmijës. A ndodh për shembull që dikush me qenë i neglizhuar emocionalisht edhe si i rritur? Po. Mirë po, për shembull, përderisa po flasim për fëmijërinë e hershme, atëherë do thotë edhe dimensioni i neglizhencës emocionale është pothuajse prezant. Neglizhencë emocionale kemi të bëjmë, do thotë, kur një fëmijë, do thotë, nuk ndëgjohet, pra nuk e ka atë vëmendjen ose dëgjimin fillimisht prej prindërve, pastaj edhe prej rrethit të ngushtë familjar, po gjithmonë do thotë lidhet me figurat e prindërve, nënës dhe babës. Do thotë kur fëmijës i mungon vëmendja, i mungon kujdesi, i mungon dashuria, ose për shembull kur fëmija nuk merret parasysh ndjenjat e tij, mendimet e tij, do thotë, ose kujdesi ndaj tij në një farë mënyrë, atëherë kjo nuk kupton se është neglizhencë emocionale, sidomos atëherë kur është sistematike, pra është diçka e vazhdueshme, nuk është diçka që ndodh një herë apo dy herë, po gjatë gjithë zhvillimit të tij kur ka një çështje indiferente ndaj fëmijës, në këtë rast atëherë mund të cilësohet si neglizhencë emocionale. Kështu do më thonë, është diçka që zakonisht nuk vrehet, për shembull, situata ku kemi persona të rritur të cilët kanë ankesa të ndryshme ose vujnë prej ankthëve apo depresioneve të ndryshme, ose për shembull edhe kur vijnë pa dhe traumat, atë shpeshherë atë lidhshmërinë e simptomatologjisë se bojnë, do thotë, duke e morë parasysh për shembull fëmijërinë, ku dikush mund të thotë për shembull, nuk e di pse i kam këto simptoma ose pse po ndihna kështu kur nuk kam përjetuar ndaj farë traume të rrallë. Dhe kjo shpesherë vjen prej mos njohjes se këti dimenzioni traumatike që është neglizhencë emocionale. Kjo shpesherë dhe thëtë është si në heshtje, mirë po që atë efektivitetin e ka dhe thëtë shumë të madhë në zhvillimin e një fëmije. Ylli, sa i përket bazës, dhe më thonë po këthejmi të fëmiria, ku njës neglizhenca, ku fëmija nuk merë vëmendin që i duhet. A ka një ndikim të caktum edhe për shembull neglizhenca në shkollë? Shiko, piknisja gjithmonë është të prindrit, pastaj normalisht që një fëmijë i tillë kur është i neglizhuar emocionalisht e ka prirje që ai të mbyllet dhe të vetmohet, do thotë tërhiqet dhe të mos jetë në gjendje që t'i ndaj mendimet apo të shprehet para tjerëve. Dhe pastaj do thotë kur këtë nuk e merr fillimisht në gjenezën familjare ose tek prindrit e tij, atëherë çdo person tjetër i jashtëm do të perceptohet si problematik ose si më thon si potencial që mos më ndëgju ose mos më javar në një farë mënyre nevojave të këtij fëmije. Prandaj do thotë shpeshherë edhe nëpër shkolla mund të vrehen këta nxënës se janë më të tërhjekur, më të heshtur, do thotë më të mbyllur në vete që zakonisht nuk shoqërohen ose nuk i ndajnë si më thon mendimet apo nevojat e tyre me qoftë me mësimdhënësit po ashtu edhe me shoqërinë. Po, a mundemi me thonë për shembull nëse bullizimi i një arsimtari të caktuar që është na tren klasë 9, do të thonë kemi lloj-lloj mësuesi arsimtari,
me shkaktu një nxënësit neglizhencë emocionale. Shiko, neglizhencë emocionale për shkak të mësimdhënësit kishim me çujt për shkak kur një fëmijë apo një nxënës. Po vetë rase që ne e dani lan po një mësues për shkak të më të bë me e hurrejt. Po, do thot pavarësisht mundit ose potencialit që ka nxënësi në një farë mënyrë sikur nuk vihet si më thonë, në vëmendje, ose si më thonë, nuk i japet hapsira, ose qaj më shprej, ose nuk i merret parasysh, ose nuk, si më thonë, nuk motivohet ai në zanës. Sepse një prind i dytë është mësuse, e dinë. Pikrisht, dhe kjo, dhe thëtë, gjithmonë është në formë zinxhirore, për shembull, nëse një fëmijë ka përjetu këtë neglizhencë në familje, pastaj edhe në shkollë, atëherë normalisht që këto, si të cilën herë, dhe t'jenë, më thonë kontribusë dhe matë mlejtë që këj përsen në të armën me qenë shumë ma i mbyllën. Pastaj dhe thotë kjo neglizhenca emocionale varet shumë edhe se qëfar ndikimi, qëfar intensiteti ka pas në zhvillimin e këti fëmije, për shalë, nëse ka qeni vazhdu shumë edhe, si me thonë, e ka pas edhe këtë pjesën përveç ignorimit, ka pas edhe atë pjesën e qërtimit, për shalë, ose, si me thonë, ironizimit, ose kur një prend ose një mësimdhënës ose diçka, si më thonë, ironizën me nxënësin ose e përqesh ose gjën më tilla, atëherë edhe kjo hyn në këtë kategorinë e neglizhencës emocionale. Po në pjesën e universitare, a është e vonshme mosha apo mundet më shkaktu prapë në neglizhencë emocionale? Shiko, nëse një person para prakisht ka përjetu neglizhencë emocionale. Atëherë gjithmonë e ka prirjen, e ka prirjen që ai me i pas ato ndjenja edhe në gjatë studime, për shembull, ose në shoqërimin me kolegët, për shembull, nëse dalin, për shembull, me pikë kafe, ose me u njoftu bashkarisht, atëherë gjithmonë ky person ka tendenca që me qëndru ma i heshtën, ose me qenë pak ma i tërhekun dhe mos më u përfshi shumë në diskutime për arsye sepse ai modeli para prak është se dhe thëtë në njërë të ndërdishme, një farë njërë si kur thëtë që mos i shpreh ndjenja tua, mos i shpreh mendimet, sepse edhe po i shpreh dhe thëtë nuk do të kenë rëndësi për të tjerë, kështu që më mirë mos i shpreh. Pra, nëse që ajo ndërdija kishte me folë, atër diçka till dhe të thështë të këta persona. Pra ndaj edhe shpesher i shohim si kur janë të heshur, si kur nuk ndajnë, por ngurojnë ma shumë edhe një farë njëre neglizhenca emocionale një farë mënyrë si kur i pasivizën ose nuk i zhvillon mjaftushëm që ata të zhvillojnë kontakte me njerëzit. Pra, ja jep një farë lloj pasigurie që ata të kenë kontakte me njerëzit e tjerë. Pikërisht është për shkak të mos takimit të nevojave tyre që në gjenezë. Do thëtë atëherë ajo dhe të bartet vazhdimisht në qëfar dhe lloj shoqëria apo struktura dhe thëtë shoqërore ku ata dhe të takohen vazhdimësi. Përveç këty në yli, qka e shkakton, kryesisht, të më thonë, qka ka shkaktor diçka tjetër që e shkakton neglizhencën emocionale? Shiko, gjithmonë për shembull, neglizhenca emocionale, ku kemi folur të traumat, është një dimenzion. Për shembull, ka njëherë të disa njerëz mund t'jenë edhe disa faktor tjerë, ose disa shkaktor tjerë të cilët e përforcojnë. Shpesher neglizhenca emocionale mundet me gjetë edhe tek personat, për shembull, të cilet si të rritur vuajnë nga qërregullimi, për shembull mentale ose psikozat ndryshme do thote që shpesher në atë backgroundin ose në historikun e tyre gjenë që kanë qenë të neglizhuar emocionalisht. Pastaj të disat të tjere të cilet vedia tyre ose mirëqenja tyre është e rujtur në një farë mënyrë, pra nuk ka kalu deri në një pjesë të qërregullimit, mirë po i përket si me thonë kësaj kategorisë ma shumë neurotike. Dhe kjo pjesa neurotike në nënkupton që personi përballet me ato shqetësimet, me ato konfliktet e brendshme, me cilat vazhdimisht luftan, mirë po që vedijen e ka të rujtur. Dhe në këtë rast, për shembull, shpeshherë gjejmë edhe të këta persona, për shembull, që kanë përjetu në familjen e tyre një neglizhencë emocionale. Për shembull, qoftë nga prindërit, ose qoftë nga shoqëria, për shembull, sepse edhe shoqëritë, ose si me thonë shokët apo shoqet në një farë mënyre nëse bëhen shpesher përjashtus të një personi ose si me thonë e përqeshin ose e bullizojnë që e përmende ma heret, atë normalisht edhe kjo indirekt kalon si me thonë e kategorizën që këj person
me vujt nga kjo lloj neglizhence emocionale. Kur jemi te neglizhence emocionale, do më thonë, kisha dosh pak me na laburu pjesën se qysh pasqyrohen, qysh pasqyrohet tek njerëzit, ose tek fëmijet, ma konkretisht, neglizhenca emocionale. Shka, fëmijet fillimisht i përjetojnë këto, i kanë këto përjetime në vetën e tyre, mirë po nuk i kanë aftësinë e mjaftueshme për me i kuptu se çka po ndodh me ta. Pra, këto mundet me kuptu... Dhe ju çdo prindër ndoshta mundet me kuptu... Jo, absolutisht, shiko, këtu është edhe ajo problemi kyç për shembull, edhe te prindrit ndoshta do t'i përmendim më pastaj, se cilët role prindërsh ose cila qasje ose çfarë lloj qasje e prindërve do thotë mundet me indiku direkt ose indirekt me kontribu kësaj neglizhencës emocionale. Zakonisht personat, për shembull, të cilët kanë përjetuar neglizhencë emocionale, domethënë si të rritur, ata kryesisht mund të jenë tip anksioz, ku do të thotë mund të përjetojnë ankthe të vazhdueshme se mund të kenë probleme për shembull në të folurit në publik, për shembull, për të marrë një diskutim ose për dalë të thotë para një opinioni më të gjerë ose para njerëzve, ose një farë mënyrë me marrë pjesë nështë edhe në evente ose ngjarje të ndryshme me cilët do të takoj njerëz të ndryshëm, ose si më thonë mund ndikoj që ti shkaktoj një farë lloj dozët ankthit social në këtë rast, pra kudo që këta persona do të përballen me njerëzit, atëherë normalisht që do ta ndinë këtë lloj ankthi ose këtë lloj pasigurie për shkak se nevojat e tyre fillimisht nuk janë nuk janë dëgjuar, nuk janë taku, dhe një farë mënyre i krijon një farë lloj pasigurie dhe një farë doze dyshimit, mosbesimit që këta mund të jenë, të vlefshëm ose mund të jenë të pranuar në ato mjedise shoqërore. Janë edhe personat për shkak të cilët mas një faze do thotë ankthit mund të bien edhe në gjendje depresioni, edhe kjo është për shkak sepse depresioni manifeston kur ne i humbim shpresat ose i qojmë durt një farë mënyre prej njerëzve ose prej situatave jetësore ku nuk kemi shpresë më në atë aspekt që dikush mundet me na kuptu ose me na ndi ose me na ndëgju ose diçka të tillë, atëherë edhe kjo shpeshherë vjen si një rezultat ose si diçka e cila ka rrjedhë dhe thot prej një neglizhence emocionale cila ka ndonë është ta më herët. Tek neglizhenca emocionale te pjesa e të rriturve, cila gjini është ma e prirur të ndikohet më shumë? A ka një ndasi të tila, apo të dy gjinit ndikohen njëjtë? Në të dy gjinit ndikohen njëjtë, sepse ne para prakisht falem për fëmijë, dhe fëmijë do thëtë mund tjetë edhe moshkull edhe femër. Dhe kjo do thot nuk e kursen asë njënën asë tjetërin, sepse kjo nuk më varet nga gjinia, nuk më varet nga fëmija, po kjo varet nga ambienti, ose nga faktori prind, i cili do thot është nën përkujdesin e ati i fëmije. Dhe normalisht një prindërim tipik narcisist, nëse mund qurë, nëse njërzit për shumë dhe të paka shumë kanë mujtë me kuptu narcisizmin prej temave të kalume që i kemi diskutu, atër nëse kemi të bëjmë me një prind ose me të dy prindrit të cilit kanë doza narcisizmi, atër normalisht që këta prind fokusin kryesisht e kanë të këvetja tyre, të këpërmbushja e nevojave të tyre dhe jo të këfëmijet. Dhe shpesherë si kur ndryshohet ai roli ku fëmija duhet të angazhohet dhe të përkujdeset për nevojat e prindit dhe jo prindi për nevojat e fëmijes, gjithë që ishtë dashtë të jetë e kundër ta. Pra, një fëmijë vogëli cili po rritë dhe të prej momentit që të linë dhe etapa tjera të zhvillimit ka nevoj dhe të qaj të fitoj, si me thonë, siguri, besim dhe dashuri prej prindrëve dhe në rrasë se prindrët këtë nuk po e japin ose nuk po e transmitojnë të fëmija, atëherë normalisht që prindrët kanë me kërku. Po këto gjëra, dhe thotë, kanë me kërku dashurive, mendje, kujdes, dhe thotë, prej fëmijës. Dhe një farë mënyre, dhe thotë, kjo si kur e transforman fëmijën prej asaj gjendjeseve, prej nevojave të ti, dhe e bënë një farë mënyre që me ignoru, ose me neglizhu dhe nevojat e ti, mënyrë që ti përkushtohet prindit dhe të përkujdeset për prindin, që prindin mos të jetë keqë. Dhe kjo gjithmonë është si lloj shtytësi i cili rrjedh prej nevojave që i ka fëmija dhe nuk po arrin me i përmbush, atëherë një farë mënyre e bën që me i transmitu të prindit ose me tentu me ja transmitu prindit ose me ja përmbush
prindit ato nevoja në mënyrë me shpresën që ndonjëherë do t'i rikthehet ose do t'i fitoj. Mirë po kjo vazhdon, si më thonë, është një cikël i pandalshëm i cili do thotë vjen deri te momenti kur ky fëmijë rritet dhe asnjëherë nuk i takon ato nevoja të cilat i ka. Sa i përket, për shembull, divorcit, a ndikon të rritënit e fëmijëve veç me një imprint? Shiko... A nështë është pak ma e rënd për fëmijën, se të tukon me të dy prind nëse ka një pasoj të til, atër të jetumët vetëm me një imprint? Shiko, në këtë rast, për shembull, nëse po flasim gjithmonë me potencimin e neglizhencës emocionale, atër për shembull në rastet e fëmijëve, për shembull me divorc, po ashtu mund të haset, për shembull, sepse thjesht prindrit janë të ndarë dhe fëmija, si më thonë, është në mes të ty, këtyre dy prindrëve. Nuk tash, e merë sa duhet një të në kohë dashni prej... Po, vetëm përjashtojmë rastet, për shembull, kur ka raste kur prindrit janë të divorcuar, mirë po për kujdesi i tyre ndaj fëmijës është maksimalisht. Pra, ata janë të vetëdijshëm, edhe normalisht që tentojnë që mos me fut fëmijën në problemet e tyre, dhe thëtë nuk i përqojnë ato inatet të cilat i kanë sjellë deri te ndarja, nuk i përqojnë tek fëmija, po mundohen që maksimalisht më përkujdes për fëmijën, jo vetëm në aspektin material dhe fizik, po ashtu edhe në aspektin emocional dhe psikologjik, duke i ofru dashuri, duke i ofru mbështetje, duke i ofru siguri dhe duke ja ofru kohën e tyre, atër normalisht edhe prej faktit që ata janë të ndarë, atër një farë njëre fëmijës nuk do t'i mungoj kjo pjesë. Mirë po, sa është kjo dukuri i prezente shumë e rallë, mund të thamë. Sepse në rastet e zakonshme do thotë ndodhe kundërta, ku pavarësisht divorci do thotë gjithmonë qoftë prej njënit apo tjetërit prindit të interferojnë, do thotë që mbjellin i natë dhe urrejtje dhe të polarizohet, do thotë kjo pjesa edhe tek fëmija, ku pasaj fëmija gjitha ato pasoja do t'i vuaj. Po ashtu është për shembull edhe tek personat, për shembull, ku ju mungon njëri prind ose ju mungojnë të dy prindërit, atëherë po ashtu mundem me has, si më thonë, këtë dukuri prezente. Mirë po, për shembull, edhe në situatat kur fëmijët, për shembull, i kanë të dy prindërit, mirë po, prindërit nuk janë të kujdesshëm ndaj tyre ose thjesht janë të fokusuar më shumë në veten e tyre se sa tek përmbushja e nevojave të fëmijës. Para se me kalu të trajtimi dhe metodat, kisha dasht edhe pak më unal këto të sa janë yllit të rezikshëm, për shembl, në thojza, po e tham të rezikshëm, ose të dëmshëm, tipat me neglizhencë emocionale, që, do më thënë, kanë arrit në shta kulmin dhe janë të rritur, për vendin ku jetojnë, për një shoqni, për një kolegialitet. So, do më thënë, dhe në qëfa shkolle mund të shkoj në dikush mërija tyne, s'po them do është të deri për nivel psikiatrik, mirë po deri në qëfar shkolle mund të shkoj, sa mund t'jenë të rezikshëm dhe të dëmshëm për është njën ku ata ndodhen. Shiko, personat... Nështë i ma ekstremi mund të më përshemull. Personat të cilët kanë përjetu neglizhencë emocionale mund të shkojnë dimenzionet të ndryshme, zhvillimit. Shalë mund të varsisht rrethana dhe dinamike se jetës që e kanë pasë gjatë zhvillimit, atëra e mund të prodhej rezultate të ndryshme dhe jo rezultat të njëjtë në gjitha aspektet. Ka tendenca që disa persona mi bo shumë, si me thonë, të nevojshëm, ose si me thonë, shumë të varun prej të tjerve, pra. Zakonisht këta fëmijë një farë mënyre bëhen edhe të varun prej prindërve, sepse mungon vetëdijësimi, mungon vetëbesimi, do thëtë, mungon, si me thonë, vetë iniciativa, dhe këta një farë mënyre bëhen fillimisht varun prej prindërve, pastaj më vonë do thëtë kanë tendenca që të krijojnë varësi edhe prej partnerve tyre, qoftë për shembull nëse është mashkull prej partneres, qoftë nëse është femër atëherë prej partneri, pra një farë varësie emocionale e pa kontrollueme, jo shumë stabile. Do thotë kjo është si rezultati neglizhencës emocionale për shkak të akumulimit të tepër të nevojës për të qenë i ndëgjuar, për të qenë i pranuar etj. Atë në momentin që arrin, si më thonë, me thyket barjerën dhe me kriju një lidhje, atër si me thonë gjitha ato nevoja emocionale, si me thonë kërkohet që të përmbushin si për një herë dhe edhe një parë njëre që e gjithë vëmendja dhe gjithë qajo e cila ka mungu për kohët e gjatë, atër me u fokusu dhe me konë 100% tek
personin këtë rast. Dhe prandaj shpeshherë në këto situata, për shkak kur bëhet fjalë për shifte, shpeshherë e lindin edhe probleme dhe shqetësime për shkak se aty ndodhin tensione, keqkuptime, mosmarrveshje, do thotë pikërisht për shkak të këtij jo stabiliteti emocional. Te dikush tjetër mund të shkojë në një dimension më ndryshe, do thotë ku këta persona totalisht bëhen të mbyllur, të tërhequr, do thotë ku mungon që kjo aftësia për të kriju lidhje me të tjerët, do thotë një far pasigurie të këta persona që të krijojnë lidhje, marrëdhënie, do thotë me personat e gjinisë së kundërt sidomos, dhe shpeshherë hasim që ndoshta shkon edhe kalimi i viteve dhe këta persona nuk mund ta marrë një hap të tillë. Shpeshherë kjo është për shkak të pasigurive që mund t'i kenë këta në brendinë e tyre, do thotë dhe nuk i lejon që këta ta marrin një hap në këtë aspekt. Po sa i përket trajtimit ylli, cila janë metodat që ose sa është i mundshëm trajtimi atë shërohen në total tipat e tillë? Shiko, gjithmonë trajtimi kur vjen pyetje, unë së pari nxjerrim pa aspektin psikoterapeutik. Mm-hmm. Pse, për shembull, nëse kemi të bëjmë me trajtim të trauma ose për shembull sidomos të neglizhencës emocionale, të cilën shpeshherë në opinionin e gjerë nuk e shohim shumë si traumë, sepse është kanjerë është e heshtur ose e marrësia e mirëqen, mirë po impaktin edhe rëndësinë që e ka ajo, do thotë ajo shihet tek më vonë. Dhe për shembull një person i tillë i cili po haset me këto vështirësi të gjitha që i përmenda, qoftë me gjendje depresive, qoftë me ankthe për shembull, qoftë me atë jo stabilitetin emocional, qoftë me atë nevojën ose si më thon atë varësinë emocionale që krijon me të tjerët, qoftë me atë tërheqjen ose distancën ose frikën për të kriju kontakte ose në cilin do dimension që shkon, e rëndësishme është që fillimisht personi me arrit me kuptu ose me u kthy një farë mënyre në retrospektiv edhe me i kuptu, me reflektu në situatat jetësore në për të cilat ka kalu. Sepse shpesher ne kemi tendenca me i konsideru si kur janë të harruar dhe kanë kalu dhe nuk kanë në i farë ndikimi, mirë po realiteti është ndryshe, sepse gjdo përvoje jona emocionale që kemi pasë që nga femiria e hershme, edhe do thot më tutje deri në pikën ku kemi arrit, do thot në moshën që kemi arrit, ajo domosdoshmërisht lundral shumë të rëndësishëm, do thon në ndërtimin e karakterit edhe personalitetit ton. Kështu që edhe në gjendjen ton, në mënyrën se si shohim, për mënyrën se si perceptojmë, për mënyrën se si ndijmë, për mënyrën se si ndjejmë, atëherë ajo ka një dozë të madhe, do thot, të impaktit ose të ndikimit që neve na përcjell gjatë ndoshta gjatë gjithë jetës. Dhe në proceset psikoterapeutike kjo është me rëndësi, do në thonë, të kuptohen këto nevoja të hershme, të kuptohet kjo dinamikë, të kuptohet raporti se si ka qenë për shembull me prindrit, me babën, me nanën, me motrat apo vëllezërit ose me familjarët e tjerë, se si ka qenë raporti për shembull në shkollë, me bashkëmoshatarët, se si ka qenë raporti me mësimdhënësit, pastaj në studime, do thotë gjitha këto etapa ose rrethona me cilat pak a shumë jemi përballë gjatë jetës, është më rëndësi që në proceset terapeutike me bë një rireflektim, do thotë mënyrë që të kuptojmë për shembull për gjendjen aktuale në cilën gjendemi. Sepse kjo në një farë mënyrë na ndihmon për proceset në të ardhmen se ku dëshirojmë me shku, se çka po dojmë me arrit. Dhe paraprakisht nëse ne nuk e dimë se çka po ndikon ose çka po na shqetëson ose çka po na bën neve që me undim këtë mënyrë se si po ndihemi ose çka po na frikson neve, atëherë ne nuk kemi me pas guxim asnjëherë me marrni hap tutje që me rregullu diçka te vetja jonë ose me ndryshu diçka në jetën tonë. Do më thonë, sa i përket për shembull të përdorimit të barnave, të gjonave të ndryshme, antidepresantëve, nuk është që preferohet shumë? Vetëm në rastet për shembull që përmendën, rastet ekstreme për shembull nëse janë përvoja traumatike aq të rënda, për shembull përfshihet edhe neglizhencën emocionale në këtë rast dhe ajo ka kalu, do më thonë, deri në atë pikën e ka te kaluat kufinin, dhe thëtë, të normales, që na e konsiderojmë zakonisht, dhe ka hysi, do më thonë, atë pjesën e shregullime, ose psikoza, ose gjendjeve psikotike, atëherë aty normalisht e një gjoja tilë kërkohet trajtive dhe psikiatrik, për shkak jo të stabilitetit emocional lartë, dhe për shkak të shpërthimeve emocionale që mund të ndodhin dhe humbja e kontrollit ose humbja e vetëdijes mbi sjelljet që personat mund t'i bëjnë,
atë normalisht që nevojitet që më pas edhe trajtim psikiatrik për këto raste specifike. Mirë, po për raste të rëndomta të cilët janë vazhdimisht për shkak ku ne i perceptojmë si njerëz të cilët janë janë këtu dhe tani, si më thon, janë të vetëdijshëm çka flasin. Mirë, po poshtë lart përballen me ato shqetësimet, pasiguritë e tyre, atë normalisht që me këto situata ose me këta persona preferohet që të punohet më shumë vetëm në aspektin psikoterapeutik. Sa i përket pjesës së fëmijës dhe shkollave, në njëjtën kohë edhe prindrit, ndoshta nëse për shembull vrin diçka që nuk shkon tek fëmijët, i dërgojnë tek psikologët dhe në njëjtën kohë puna e psikologëve në shkollë. Besoj që është dashur me kanë ndikues në mos zhvillimin ose mos thellimin e neglizhencës emocionale tek fëmijët. Shiko, kjo lidhja për shembull mes prindit, nëse psikologu i shkollës e bën punën si duhet dhe për shembull mësuesi e vren dikën që është më i tërhjekur, nëse kish marrë ndihmë prej tij, ndoshta atë kish më pengu, më u thellu që në të ardhmen mos me kalu për nivel psikiatrik. Shiko, këtu kërkohet një bashkëveprim i disa dimensione për shembull, sepse ndonjëherë një fëmijë i caktuar për shembull mundet me kon të përjetojë një gjendje të caktuar një prej neglizhencës emocionale ose bullizmit ose një çfarë do shqetësimi tjetër emocional i cili mund të ndikojë për shembull në rënjen e suksesit në mësime ose gjëra të tjera që kanë të bëjnë me shkollën, atë normalisht këto mund ta vrejnë mësimdhënësit dhe mund ta adresojnë tek psikologu ose psikologja e shkollës. Mirë, po në këtë situatë për shembull gjithmonë duhet të jetë ndjeni edhe prindi. Sepse në situatat aktuale, për shembull, sidomos në vendin tonë, ka raste për shembull kur e kanë adresuar te psikologu dhe prindi ka reaguar, ka thonë pse fëmijën ta më dërgoi te psikologu. Ose edhe na sjellash për shembull kur psikologu është aty dhe fëmija nuk dërgohet ose e kësi lloj dinamike. Mirë, po në këtë situatë kërkohet një bashkëveprim i përgjithshëm. Pse? Sepse nuk mjafton që të trajtohet vetëm fëmija. Por nevojitet që trajtohet edhe ambienti ku fëmia operan. E ambientin në këtë rast është familja, është shkolla, shoqënia ku ai operan. Sepse nëse ne sado që mundohem të punojmë me fëmijën, nëse ambienti ku ai zhvillohet është prap toksik, atëherë normalisht ne nuk jemi duke bëu asgjë. Sepse gjithat punën që e bëjmë ajo prap do të vijë në pikën zero, sepse problemi mund të jenë prindrit, mund të jenë bashkëmoshatarët, mund të jenë mësimdhënësit e tjerë. Por ne duhet të mundohem ta zerojmë këtë lloj perspektive e trajtesës sa i përket një fëmije. Dhe në këtë rast normalisht që duhet edhe prindrit, sepse shpeshherë ato problemet që fëmijët i transmetojnë në shkollë, qoftë si më thonë ato tërhiqet ose ramjet ose ato depresionet e fëmijëve që mund ndodhin ose ankthet, po qoftë edhe fëmijët të cilët shpërthejnë ose janë agresivë për shembull ose bullizues në shkollë, kanë tendencën që transmetojnë ose të reflektojnë prej problemeve në gjeneze që shpeshherë janë konfliktet ose problemet familjare që zakonisht mund të jenë mes prindërve. Yli e përmendë ma heret që neglizhenca emocionale ndikon të njerët të mbyllën, të ngurojnë dhe mos të kenë vetëbesim ose guxim të vlasin në publik, të vlasin qofë me një grup të caktum, të bojnë disa veprime që tjerët normal ja dalin me i bo. Ku në fundit është hapë shumë kjo pjesa e zhvillimit personal, librat, seminaret e ndryshme, që të mësojnë që shme folën publik, që shme në poshti, këtë frikën e të folnit në publik. Librat e tillë ose trajnimet e tilla sa ndikojnë të një person që është, nëse më i meqyri me traum të neglizhencës emocionale, sa ka ndikim që ai vetë veti o vetëm përmes tyre të shërohet dhe të tathejat murin e ndërtu me vite? Për shembull i përmend në disa aspekte. Për shembull ka dallim nëse ne lexojmë një libër se si me folin në publik, ka dallim nëse na shkruajmë vetëm e ndëgjojmë një trajnim se si me folin në publik, edhe ka dallim nëse na e bëjmë një trajtim se si me folin në publik. Pse? E para, merr informacione, e dyta, merr informacione, e treta është ku ti përballesh. Pra ti je aktori. Ti je personi cili përfshihesh në ato. Zakonisht trajtimet kryesisht kanë sens më shumë psikoterapeutik ose, si më thonë,
psikoterapi grupore në rastet kur ndodh për shembull. Mirpo është më rëndësi për shembull se na përveç se marrim informacione dhe kuptojmë, do thotë ato nuk na ndihmojnë asgjë përderisa nuk tentojmë na tifutim veprime ose ti aplikojmë ose ti provojmë. Dhe në këtë rast për shembull një person i tillë vetvetiu mund të jetë paksa e vështirë për të që me sfidu veten në këtë situatë. Kjo mund ndodh më lehtë për shembull vetëm në aspektin trajtues. Sepse normalisht këta na e përmendëm që më herët tri shtylla kryesore që fëmia ka nevojë me i përmbush prej prindërve që janë siguria, besimi dhe dashuria. Dhe normalisht këta persona kanë këto tri nevoja në brendin e tyre. Dhe fillimisht për të arritë deri te ajo pikë kanë nevojë që me u ndihmë të sigurt. Pra për me arritë ata me fol për vështirësitë ose çështjet e tyre emocionale, edhe gjërat e tjera private, për shembull për veten e tij ose të që mundojnë, atëherë gjaja e parë që nevojitet është me pas siguri, pra me kanë i sigurt, qoftë me terapistin, qoftë me personin që ka përballë, qoftë ose nëse është terapi grupore, edhe me personat e tjerë. Pra i duhet siguri. E dyta është me kriju besim. Pra, nëse unë nuk kam arrit me kriju besim, atëherë unë nuk mund të shprehna, nuk mund të flas, nuk mund të tregoj, nuk mund të ndaj diçka prej jetës personale. Dhe kur ne kemi arrit, domethënë sigurinë, besimin, atëherë është edhe kjo pjesa e dashurisë, ku na të paktën ndoshta jo direkt, po indirekt, do thotë e marrim atë ndjesinë se tashmë jemi të pranuar nga këta persona ose personi në fjalë që kanë përballë qoftë terapisti ose pjesëmarrësit e tjerë. Janë gjendje me më ndëgju, janë gjendje me pasë me mendjen të konë, janë gjendje do thot me kuptu sa do pak situatën të emë ose ato që ka unë pokaloj, dhe këtu fillon do më thonë ajo piknisja. Kur fillon do thot me i përmbush këto kategori ose me i të i kalu që të sfida, atë normalisht që rezultati ka me konë edhe në aspektin publik. Mirë po, nëse para prakisht nuk kemi me arritna me e të i kalu kësi me një person, pasta edhe me disa persona, atëherë ka me qenë shumë ma e vështirë për njeve që mu përbalë me një mos më të gjerë. E si do mos për shamull edhe shpesher ki njerëzit për shamull të cilët përbalë me vështirësi ose e kanë një background ose një profil profesional të një fushët caktume shumë të rëndësishme, mirë po kur zakonisht thirën dhe për televizione ata refuzojnë me shku për shkak të angthit që e kanë nga kamerat, e normalisht që mbrapa kamerave janë opinioni i gjerë që janë njerëzit, pra. Të më thonë, frika se që do të mendojë njerëzit për mu nëse unë e shprehi diçka tillë, dhe kjo shpesher i krijon ato pasiguri dhe njerëzit i bën që me u tërhek për shkak se nuk janë të sigurt nëse do të jenë të pranuar si të tillë ose jo. Do më thonë çdo herë të këta persona ka një nevoj me u pëlqy dhe me u pranu prej të tjerëve. Vetëm këtë njërë këta pak rehatohen, ashtu sa po mundë me kuptu. Për në ty që ka me undit të përjashtun edhe në vetën të tjene. Kjo është një nevoje vazhdushme që këta jetojnë me këto. Dhe nëse nuk është marrë në që në gjenezë, që në bazë filosare, atë normalisht që në vazhdimisht kemi me vazhdu jetën duke e kërku këta. Dhe shpesh herë duke ja faturu vetës shumë qeshe, duke neglizhu vetën tonë, ndoshta. Sepse nëse të tjerë, nëse prindrit, figurat primare të zhvillimit tonë kanë qenë totalisht neglizhent, dhe njësh atëherë në kjo një farë mënyre kalon si një loj modeli ku ne mësojmë me neglizhu dhe vetën tonë dhe nevoja tona. Njëkosisht. Dhe kjo një farë mënyre nga bënë sikur nga me ja përparësi gjithmonë të tjerëve. Ose ne vetëm me umësune një farë mënyre që me ju përgjigjë vetëm nevojave të tjerëve. Po ju asë njëherë të vetës tonë. Kur jemi të gjeneza, të këthimi në gjenezë, a ka ndikim edhe për shembull kur nënda është shtatzon me fëmijë dhe ajo neglizhohet, qoftë prej bashkëshortit, qoftë prej dikush tjetër, me u bërt ndjeja tek fëmija? Po, këto janë disa situata për shembull që ne shpeshherë duhet mi pas parasysh se duhet, si më thonë, duhet mi pas parasysh për shembull si në rastin kur janë shtatzon për shembull edhe e ka një fëmijë para prak dhe normalisht që në këtë rast fëmija nëse është i vogël, atëherë normalisht do të jetë paksa i neglizhuar
Mirë po edhe në rastet për shkakun kur lind fëmia, tash kur rrosh për kujdesi, fokusi gjithmonë ndaj foshnjës se për sa ardhur në jetë, atë normalisht që fëmia që është më i madh do ta ndijë të thotë këtë lloj shpërqendrimi të vëmendjes ose do ta ndijë thjesht se nuk është e tërë vëmendja e nonës në fillimisht e pastaj edhe e prindurve të ky apo kjo. Dhe normalisht që kjo do t'jetë një loj pengesë ose një loj shqetësimi ku fëmija do t'andi vetën që nuk është i vrejtu nëse nuk është i rëndësishme një farmjure. Rydhi për fond, qka duhemi ne mu bo, qka këllon, qa duhet bëjmë që ta mbrojmë vetën, të mos e lejojmë të arrim dhe në shkallë të mbylljes? Shiko, kjo i ka dy mesazhe. E para është për se cilin individ dhe dyta është për prindrit, sidomos për ata që janë prindrit. Për prindrit, për shembull, duhet të jenë sa më të kujdesshëm dhe sa më shumë të informuar, por njëkohësisht të tentojnë ta trajtojnë edhe veten e tyre për sjelljet që si me i pas me fëmijët e tyre dhe me pas seriozisht se sa mundet me qenë një sjellje e caktuar, qoftë edhe e vogël, se çfarë ndikimi ose çfarë impakti të madh mundet me pas në zhvillimin e fëmijës. Sepse fëmija është duke u zhvilluar dhe çfarë do që ti servosh, ai normalisht që do ta ndërtojë atë personalitetin e tij, qoftë ajo diçka pozitive apo negative. Dhe normalisht kur flasim për shembull për sidomos për prindërit kjo pjesa, nëse prindërit kanë vështirësi ose kanë pengesa fillimisht konflikte me veten e tyre, atëherë normalisht ata nuk do të jenë të aftë që të punojnë me këta fëmijë dhe pasojat normalisht që do të shihen më vonë. Mirë po personat për shkak të cilët hasin në vështirësi pra me vetët e tyre ose që shohin që kanë pengesa, qoftë në aspektin social, qoftë në të folurit në publik ose gjona të tjera, atëherë normalisht që kjo kishte me qenë mirë që ata të pakten me tentu me bo një trajtim ose me pa vetën e tyre ose me punu me konfliktet e tyre se a kanë bojnë me traumat saktura apo kanë bojnë diçka për shumë qoftë edhe me negligencën emocionare, pra të vendisohen mbi këto edhe të tentojnë se si me i te i kalu pak a shumë ose pak të me i menagju këto situatat të cilet paracisin vështërsi ose problem për këtë person. Ili, nëse kemi lanë diqka pa cek, ishe të ashtë me cek, nështë ta kemi harru kështu, diqka në ndërmjet, të ndryshe kisha të ashtë me e përmbyllë, sepse ka e shumë dhe nështë ta që mundemi me diskutu me urtë të tona, të varim shemë, bojmë i vo. Pa dushim, kjo është një temë shumë e gjondë, dhe të për ta shkruat literaturë, normalisht që nuk mund më përmbledhë gjitha specifikat, mirë për të pak të nda përmundohem me edho një hije mbi këtë qështje, dhe të të që është një dimenzion një rëndësishëm mbi cilin nga duke t'i kushtojmë vëmendje dhe t'jemi të kujdesshëm. Lë falemderit shumë që çdo herë ndan kaq informacione të dobishme, s'po thamë të bukura, se këto janë ndoshta jo shumë të bukura, po janë shumë të nevojshme, shumë të rëndësishme edhe të shëndetshme për secilin prej nesh. Besoj që kushdo që e gjen veten edhe e merr mesazhin që i duhet. Faleminderit gjithashtu. Miqtimi të dashur, faleminderit edhe juve që çdo herë qëndroni me ne deri në fund. Besoj që gjitha këto informaciona që ylli dau bashkë me neve, t'ju kenë bë dobit, keni gjetë atë çka juve ju duhet, do të ardhë ky emision të ju në kohën e caktuar, bashkë në kohën ku ju është dashtë. Për gjanat të tjera, ne do të vazhdojmë edhe në emisionet e radhës, deri në emisionet e radhës, bashkë me Lutra Kofshin.